Po. Të shti, unë për këtë që tham, jam shumë i bindë dhe ma e shumë përgjithësi. Nuk e vëmë dyshim të pjesë. A keni prova, zotë Jashar, ose një filmim, një foto, një video? Të kenë prova. Një sekundë. Vëtëm që jam dhe gjenë, ja, unë të shti, unë jam konflikt me te. Unë nuk kam si afroj ma të në të i bo një foto. Por unë e kam pa me sytë lirë, unë kam qenë gjate, pa vashisha e nuk më ka pa, e kam pa kur më ka kalu për rrasë. Autori vetë. Edhe janë shumë e shumë gjana të shti, një fjallë që nuk di qatë tenë, nuk ka dresi, se mu, ti vete, hajte fria ti avokati që thotë për sti ujë, hajte shkep në esër dhe kem njeku, dhe të morri mund të më kërë i kem njeku, ka unë ka net një javë me sytë në zi, i në sytë mu më lëta sytë, që atë ditë dhe më ditë të tëmë, unë ka probleme me sytë, që thote, qëpar ashtë sytë, atë ditë të më dhe që kësh, atë ditë tafë një argument, qëpar sytë, qëpar ka sytë këto që më lëta mu, që nuk kam pas asë asë loj, pikë presin në trupin dim, kam bo një vaksinë, se kam le, të da saj ditë mu më lëta sytë, kur të vitë, ose hajtë të të kështë i me pini kafe, do vi rrët jesë, të gjithë ka bëj kalzime dhe gjamë mund të edhe takëm nome dhe kam studje, e kam këtë gazetar të Shqipëris nome në tim thuj, nuk e kam probleme të akusit, kam fri, i herë kam lehe, i herë kam bërdek, por unë mund së qënë e kam jashtë për dërimit. Si unë, pavashtisht më i fjallë, nuk shafë më me lizu. Unë mesajët dhe leva nuk i lizej, hajtë e tja partë, unë i kam me zonë komplet me shfarë flasë, që nuk mund i lizej. Kërja ti avokatit që tha më spi ujë, unë pi për i halët, nuk pi për i fjeshtjeve dhe dhe dritë. Nuk kam shpi tjetër, unë pi për i halët, të të më thatë goja kam probleme. Nuk. Ke gjithë të drejtën e botës, zotë Jashar, jo të pish ujë, po edhe për më shumë. Në është edhe mund, ati në është a mund t'i duket si të nësënim, po unë kam halë që flasë kështu në zdojnë. Ja, u dim halët. Unë kam një halë kam asan financiare, mund vetëm një grup në 300.000 lekë. Ti du të hajon, ta du të bëjon. Apo të marrë një avokat që thotaj, ose mund thot të kushtjet, unë i paka shumë 80 shkollë kam bun, i di ligje shqiptare, për nuk kam mundësi financiare me morat atë avokat. Në rrëse ka shtetë Shqipëria. Ore, ke këtu tjede. Dakor, du ta mendoj, zotë Jashar. Zotë Jashar! Të falenderoj për ndërhyrjen. Shpresoj shumë që të bëhet drejtësi për rastin tënd. Gjithë një atë ju falenderoj, unë prej shtetit shqiptar, prej ministrit Drendit, unë vetëm kërkoj drejtësi. A është raja, a është ky, a është ai, unë du, ai që më ka dhënë, unë du drejtësi prej shtetit. Qoftë kush dhe qoftë. Qoftë edhe i Afrikan. Po në asaj mund ka dhënë unë duhet drejtësi. Po nëse s'ka nevojë afrikanët të japin drejtësi në Shqipëri, po. Po kur i mungon besimi te drejtësia shqiptare, një formë do ta gjejmë. Një formë do ta gjejmë. Zoti Jashar, rikthehemi në pjesën e dytë, shkojmë në një hapësirë publicitare. Publicitet.